Po, unë menaj që unë sot kam në harmoni shumë mirë me bashkëshortën. Mashallah. Edhe thamë, sikur të mësi këshëm pas shumicën e koncepteve përbashkëta, të rrugtimit. Edhe të kishëm dalu në konceptet përgjithshme. Qysh kishëm mujt me pas? Që jo për të generalizu, po njerëz të botës të artit, të muzikës, zakon shumë në familje nuk qëndrojnë mirë. Nuk, që kjo është, dhe më thonë aja që se bashkëdëzohen konceptet ndryshme që nashta nuk bojmë bashk. Nuk bojmë bashk. Edhe këto a gjejmë edhe të artistë njohur, tash ndoshta të ndihen një pjesë që kanë pas sfida të tilla. Domethënë na e kemi një artist që ka vdek në mënyrë tragjike Bekim Femiu, janë pe aktorë më të njohur shqiptar. Që ndoshta edhe kur e sheh pjesën e biografisë, ai çka ka rrëfy për veten. Domethënë nuk po i veshën fjalave. E sheh sa e ka sfiduese me jetu mes një jete ku ndoshta edhe mëna familjes kanë koncepte ndryshme. Ai ka pas gruan serbe. Lindën edhe jetu në Beograd. E ka pas çfarë vështirësi që ka pas fëmijët e vet. Domos as pranon mirë për shqiptarëve, as pranon prej serbëve. Kjo është sfidë. Tash para në me ndërtu. Në mend që sa i tham, ai vendim që ndoshta atëherë për me bë këtë hap që bashkëshortja em do të më kanë mëna korrizave të bindjeve të mia, për me pas një jetë më në harmoni, që më çdo sakrificë ndoshta të kanë hap i gutshëm, të kanë hap pak revolucionar mëna dhe familjes gjanë. Prej gjysheve tona që kanë qenë në mbulesë, ndoshta krejt fisin gruaja em është e para me mbulesë. Interesant shumë.